Katra të mbyllura, shkolla që janë këmë, bosh, s'ka më. S'ka dhe të rinjë. Qartësisht nuk kam më. Nuk e di që kjo që nga dramatike kjo që. Ju janë shumë shumë interesant. Ju janë dy prindit pa vunë edhe fëmijë se vutën qërë. Të të ndesë shfarë familje. Gjyptare që kanë zirë vetë bashkia. Ju janë një tjetër dëdhën. Populata është ullur, qartësisht, nuk do diskutoj 2.4, nuk do diskutoj këtë pjesë, do e martë mirë qënë. 2.4, pra e rëni me 14%. Administrata ka rënë? Jo, është tuar. është tuar, sa? 2 fish, 3 fish, bukur. Numri mjekve është tuar? Jo, ka rënë, janë ikur. Pra, pse kemi neve një politik, pse kemi neve një politik që shton administrat, por nuk shton mjek dhe infermier? është që të mos t'i shërbesh, prodhoj, i ke ndorë t'i prodhosh, ti i ke gjitha. Kjo është politika. Ne kemi një ekonomi parazitare që funksionon dhe t'ilë jo më politika. Neve këtu, ne kemi një vënde që kemi më shumë bare dhe restorante në... Detyra jonë këtu në këtë panel... Vetëm bare është në bebi vite në 90 biznesit. Detyra jonë këtë panel është që neve të ekspozojnë fakte. To janë fakte që ndodhin dhe ne i dim. Që do të thotë shumë qartë, to janë të drejtuar nga politikat saktuare. Këto politikat duhen ndryshu. Por nuk mund të kërkosh do të zgjidhjen tek hallka administrative që ka shkaktuar problemin. Po ku ta kërkojmë zgjidhjen ali? Duhet të ndrosh hallkën. Dhe ju përmendët pak më parë, ju përmendët pak më parë dhe thatë varfëri ekstreme, po pastaj dalim shohim luksin. Unë këtë gjë për shembull besoj mund ta shoh në Mumbai, në Indi, në Bangladesh, vende të tilla ku ka ca super të pasur. Dhe pastaj ka geto enorme. Në të gjitha vendet nga krau tjetër, në të varfrat botës ka pasurisë maramense. Nëse shkoj në vendet perëndimore, pa tjetër ka dhe të pasur atje, po ka një shtres të mesme të mbështetur, shumë, shumë pak shtres të varfër. Edhe atë pasur me breza, alimemet? Jo, së janë gjithë me breza, por shtres e mesme e mbështetur. Kujdes. E mirë panguar. Kujdes. Neve si shtetë, ku duam të shkojmë drejt kësajt përëndimit, drejtit modelit tu ku është e mbështetur shtresa e mesme, apo drejt ati modelit ku ka varfëri ekstreme dhe ky luksit mërshën flutrat e majit, që bredhin, që hargjojnë, bëjnë dhe pastaj nuk ka përcen 20 vjeqe. Se i dim neve se qëfar ndodhën. Ta shti, nëse ne si politik nuk duan të bëjmë, dhe qartësish kemi mendësi lindore në politikën tonë, pra për të quë drejt këtyre sistemeve me densit madhe populate, me varfëri, me ekstreme pasurie, ajo rinja jonë, po nga të regonë se qëfar donë. Dhe rinja jonë, po shkon dhe po zjedhë atë modelin atje, dhe thotë, ju kemi lënë shënden brezit prinderve tanë dhe brezit gjyshërve tanë, se ju nga kryut një mëndësi me drejtim oriental, ne dum një mëndësi me drejtim oksidental, dhe da marim vetë jetë ndorë, dhe shkojmë vetë atje, dhe jemi direkt shtres e mesme, dhe jemi direkt të mbështetur. Nuk vim të qajemi këtu, të mbështetemi dhe të kërkojmë zgjidhje nga ai që të ka shkaktu problemin, se kjo nuk ndodh dot, është afërment që s'ndodh. Dhe nëse ne nuk kuptojmë këto gjëra që janë bazë, pa tjetër ju a garantojnë që ata njerës janë pushteti kuptojnë këta. E kuptoj. Por nuk dëshirojnë të ndryshojnë, është dëshire tyre që të ndodhë kjo, dhe thjesht mohojnë dhe dëna dhe tyre nuk egzistojnë pse, sepse i mbështete një parimi no data, no problem. Ska dhëna, ska problem. Mos flit, heshtje, askush mos flas dhe kur dalin raportin ndërkombëtare, qëfar bëjnë? Vinë në studio, si kjo e juaja, apo studio tjera, dhe i mohojnë. Dhe thë nuk është e vërtet, është gabim metodologjie e me radhë. Ndërkohë shqiptarët, si mbas fësët dhe këshës, 1.9 milion nuk janë më. Janë në sistemin tonë, por në fakt janë jashtë Shqipëria. Jashtë Shqipëria. Dorina, tani... Sa më shumë moshe plakur, sa më shumë plakemi, aq më shumë pensionist pra kemi, që është një kosto e shtuar për vëndin, apo jo? Po, dhe në lindë, pasaj në lindë dhe problemet